Tetovës i është shtuar edhe një hafize. Bëhet fjalë për Jusra Fatmir Shabani. Ceremonia është mbajtur sot në xhamin në fshatin Qellopek. Jusra Fatmir Shabani, e lindur më 20 maj 2010, hivzin e ka filluar më 16 janar 2020, ndërsa e ka përfunduar më 10 të shkurt 2022 te Hafiz Ibrahim Efendi Alia. Në ceremoninë e sot me pjesëmarrës përveç familjarëve ishin prezent dhe krerët e Bashkësisë Fetare Islame dhe myftinisë së Tetovës. Allahu fuqiplot të të jep mundësi që të bësh hivzin është një nimet i pazavendësueshëm. Të të jep mundësi që t'ja mësosh dikuj hivzin është një moment tjetër shumë i rëndësishëm, por të jesh prind i një fëmije që bën hivzin, e sidomos një prind në distancë gjeografike shumë të largët, të jetosh në një botë që është shumë dinamike dhe aty të jepet mundësia që të ndash nga 24 orëshi 25 orë ti vjedhish brenda këtyre 24 orëve, duke mos lënë anash asnjë aktivitet, detyrim, obligim në punë, në arsim të Jusrës dhe qoftë online ose direkt, dhe të arish të kesh një fëmijë të vogël, hafize, kjo është një nimet shumë i veçantë që ja jep njeriu Allahu fuqiplot. Të gjithë ne sot jemi këtu dhe të përjetojmë të nimet, të përjetojmë këto emocione që njerëzit me javë, me muaj, me vite e kanë përgatitur vetë vetën që neve të na ushqejnë me këto emocione sot. Unë vërtet sot e ndjej shpirtërisht këte vepër madhore. E shiqoj Fatmir Efendiun dhe më kujtohen ditët kur kemi qenë të dy së bashku me një klasë, por me detyra të ndryshme. Prej asaj kohe më pëlqente morali i tij si nxënës i medreses dhe dashuria e madhe që kishte ndaj medreses Isabeu në Shkup. Dhe me siguri se kam pas bindje se do të rrugtoj bukur në jetën e tij dhe ja larg vatanit të tij në Norvegji e në Oslo. Dhe ja sot elhamdulillah ka arritur tjetë atje edhe shpjeguës i islam, edhe thirës i islam, por mbi të gjitha ka patur kujdes për familjen e ti. Dhe ja elhamdulillah, vajza e ti sot, para gjithë këti ambienti ulemash islam, të jep provimin e hivzit të Kur'anit famlar, para komisionit jo bashkë të lehtë në krye me Abdurrahim Efendi Murad. Hafizja ju nënshtrua provimit para komisionit profesional të myftinisë të Tetovës i përbër nga Abdurrahim Efendi Murati kryetar, Hafzi Ramadani antar dhe Bekim Demiri antar.